të shkojmë të përfaqësohemi ndjenjësisht, jo të shkojmë të përfaqësohemi për interesat personale. Serbia është mësuar me këto reagime dhe këto akseset. Nuk i bën përshtypje edhe dënime që merr nga UEFA dhe FIFA. Edhe kjo është për vetëm qëllim të arrijë që të denegrojë shtetin e Kosovës. Besoj që nëse vërtetohet fakt, bazuar në hetimin nëse shkon deri në fund që vërtet është larguar, edhe me qenë se ne duhet federat del me një prononcim zyrtar që të tregojë vërtetën se është apo jo, aty shihet disa sekuencë të cilat largohen, nuk e di ata në vazhdimsi si ka rrjedh kongresi. Njërë ndër masat konkrete që është dashur të marrë përfaqësuesit tonë janë të largohen nga kongresi, të menjëherë të dalin në publik të raportojnë lidhur me rastin. Është njërë nga masat që është dashur pjesëmarrësit të në çështë formë të na mbrojnë neve si shtet dhe flamurin tonë. Në qoftë se Serbia si shtet i ka sjellur këto rregullore të UEFA-s, FIFA-s, natyrisht që do të xhebitet, është masa e xhebitis me financiare, njëkohësisht është masa tjetër që mund të shqiptohet mos prezencë e tifozëve në fushë dhe masa të tjera. Por ne duhet të kemi kujdes në vazhdimsi se kur shkojmë të përfaqësojmë shtetin e Kosovës në këto organizime, duhet të kemi profesionistë të vërtetë. Të shkojmë të përfaqësohemi ndjenjësisht, jo të shkojmë të përfaqësohemi për interesat personale. E sipas sushëm nuk po përfaqësohet Kosova prej njerëzve të duhur? Nuk ata e dinë më së miri kush çka janë, po unë një apel jam që duhet të shkojmë profesionistë të përfaqësojnë ndjenjësisht Kosovën dhe çdo veprim kundërligjor të ngritet zëri tyre dhe të reagojnë. Kjo masa që është dashur të largohen absolutisht prej kongresit. Dhe njëherë automatikisht do është dashur që të prononcojnë publikisht, të njoftohen edhe mediat ndërkombëtare dhe kjo. Ndër të tjerat masat që kam arritur që të selektojnë sipas rregullores UEFA-s dhe FIFA-s është reagimi zyrtar diplomatik që duhet të bëhet Kosova, duhet patjetër përmes përfaqësuesit, po, është në proteste, ankesa UEFA-s, është angazhimi i alatëve ndërkombëtar, të angazhojnë alatë ndërkombëtar që kjo çështje mos përsëritet. Se njëkohësisht në këtë formë deshta ta selektoj që Kosova ka fituar. Në çfarë aspekti? Ka fituar në atë aspektin se shtetet ndërkombëtare dinë tash kush është me një fjalë agresor edhe pengesa kryesore e shtetit Kosovës. Kjo çështje do të ngritet edhe në UEFA dhe FIFA me përmasën ndërkombëtare. Po, në rast se kemi Berishën ende në lidhje nga që ka një angazhim për çka duhet të lirohet, zoti Berisha, a do ketë ndonjë reagim nga tifozoria e themi kështu më e madhe e kombëtarës së Kosovës në këtë rast? A do keni ndonjë reagim? A planifikoni që të bëni një reagim qoftë në përkraje apo në kundërshtim të veprimeve të federatës? Mënej, fillimisht prapë sa të ne po thëmë, ne jena prirë me i besu institucionet dhe institucionet të shtetit dhe një Kosovë dhe federatës. Ne presëm reagimin zyrtar nga presidenti dhe nga organet e Federatës Futbollit të Kosovës, se normalisht do të bëjmë një deklaratë nga në shtesën apo nuk në shtesën prezidentin e Federatës Futbollit.